Mirë se erdhët në part 2. I ndryshon edhe kjo fuqia. Shumë mirë. Super. Ka dhe fishin e karikusit, se i morë edhe këto. Super. Do më hyj shumë në fund, besoj në dimër, se tani në fillim të besoj që do më duhet, por okej. Vazhdoj me produktin e radhës. Ka marrë një krak telefoni, ngjyrë bojqelli. Është verë njerëz dhe deti, qielli blu. Mora kështu me këto zemra. Prandaj frymëzimi për verën është ngjyra bojqelli. Dhe do ja vendos telefonin tani. Jo më vonë tani. Tjetër kam marrë këta dhe po e di se çfarë është kjo. Unë përdor ato fije dentare për pastruar dhëmbët dhe i mbaj gjithmonë në vete. Dhe mora këtë kutinë, që pas ka dhe vetë kjo, po kam edhe në shtëpi që ta rimbush. Mora këtë që të vendos këto fije dentare, sepse përdore shumë kollaj. Dalin kështu. Me këtu të shtypësh këtë dhe del kjo. Dhe po, unë ta rifus profit. Sepse është shumë e domosdoshme. Tjetër, ripore. Shikoni ripin tim të orës që është ngjyrë roz, por duke qenë se do vendos krakin e telefonit bojqelli, do vendos edhe ripin bojqelli. Do t'i bëj të dyja njësoj. Me qim. Dhe produkti i fundit, por jo nga rëndësia, pjesën këtë ditë se i radha i fundit. Se nuk e di se çfarë i bleva, po gjithsesi mendoj që do më duhen. Në mos tani pak më vonë do më duhen, janë recipeta. Janë se i mora këto, i mora për këto ripat kështu mbrapa. Që ta kuptoni. Kanë vetëm këtë ripin poshtë, ta u tregoj pak kështu. Pjesa e poshtme dhe janë kryq. Nga mbrapa sepse unë në verë vesh shumë krope dhe kanatiere, nga që kam shumë vakë. Dhe duke qenë se vesh rroba të tilla, më duhen këto lloj recipetash që mos të më duken ripat e recipetave normale. Dhe prandaj mora këto, thash ti marr një ti provoj, po tani unë i kam parë cilësinë e këtyre sepse gja unë kam bler recipeta gjithëanie dhe e di se si është materiali i këtyre, realisht është shumë i mirë. Kështu që thash ok, po i marr i kem edhe do marr edhe të tjera. Edhe po, ja vlen që ti përdor, pse jo. Këto ishin produkte që unë kisha marrë. Unë uroj që kjo video t'ju ketë pëlqyer dhe nëse po ju mos harroni të më bëni një like, ndonjë koment të bukur dhe mbi të gjitha më bëni subscribe që të shikoni akoma më shumë video nga unë. Shihemi në një video tjetër. Bye.